Ish banorja Big Brother VIP 1, Benjala Nishani, po futet në tregun muzikor. Ajo ka treguar për Wake Up në Top Channel se së shpiti do të shojmë në muzik. Benjala tregon se do vinë në bashkëpunim me këngëtaren Arlinda Gjoni. Si pas Benjalës, ky projekt nuk është fillimi një karjerë në muzik, thjesht është një eksperiencë e bukur që po bën me shoqen e saj të ngushtë. Nuk jam këngëtare, nuk do të bëhem, thjesht do të jetë një eksperiencë e bukur me shoqen time të ngushtë, shprehet Benjala Nishani.